Golin e sigurisë dhe golin e qetësisë. Një dhurat pikërisht nga kapiteni dhe portieri Alila, i cili tani do ta shoh vetëm përballë Cankës. Dy kapiten përballë tyre. Canka goditja 2-0. Mikel Canka. Dhe 2 minuta loj, Lushnja 2, Oriku 0. Këtë herë fal një penalti e goli 7 sezonal Mikel Canka. E ky është momenti. Topi larguar nga Lilaj, përplaset në trupin e njëri prej mbrojtësve të tij. Pasaj topi prekur. Ekzekutim perfekt i kapitenit Mikel Canka.